Të nderuar televizikues, përshëndetje dhe mirë se vini në Express për ditën e sotme. Sot është një ditë e veçantë, është dita e inaugurimit të bazës ushtarake ajrore të Kuçovës, e cila është vënë në funksion të plot të forcave të NATO-s tashmë dhe për të folur pikërisht për këtë ngjarje, un kam në studio kolonel Luan Sadikun, zëvendës komandant i forcës sonë ajrore. Përshëndetje, mirëserdhë. Përshëndetje, nderuar. Faleminderit që pranuan ftesën për çdo top transformimin e kësaj baze dhe vënja në eficiencë saj. Baza aerore e Kuçovës ka fillimet e veta në vitin 1936 e projektuar nga forcat italiane. Janë dashur rreth 3 vite studim që të zgjidhej vendi më i përshtatshëm për ndërtimin e një baze aerore. Është përdorur si bazë në vitin 1939. Në vitin 1955, në kuadrin e traktatit të Varshavës, baza aerore e Kuçovës është hapur si regjimenti Peza në kuadër të forcës aerore të Republikës së Shqipërisë. Fluturimi i fundit të shkruar në vitin 2005 dhe që nga viti 2005, rreth 20 vite po themi, baza aerore e Kuçovës ka qenë në një stagnacion, ka qenë në pritje pa ndonjë aktivitet fluturues. E parë në këtë këndvështrim, pas 20 vitesh, zhurma e reaktivit sot solli buzëqeshje në sytë e njerëzve. Më në fund, baza aerore e Kuçovës ka treguar në mënyrë fantastike kapacitetet e saj. Edhe moti nuk ishte shumë i përshtatshëm për një fluturim vizual, e megjithatë, baza aerore e Kuçovës me kushtet meteorologjike që afrohen si bazë në aspektin operacional të saj, e bëri të mundur fluturimin edhe pra, në sot. Pra e kemi konservuar mirë, le të themi, në këto 20 vjet që s'ka fluturuar, se duke qenë se s'ka patur aktivitet? Mund të themi me plot gojen që është konservuar mirë, por do ishte më mirë sikur të ishte zhvilluar gjatë kësaj periudhe. Afati 20 vjeçar i mbajtjes pa përdorim, dashje pa dashje, ka ndikuar në reduktimin e disa kapaciteteve, këto edhe njerëzore. Pse mori NATO e kuptoi rëndësinë e saj se ka dhe pozicionim strategjik? Baza aerore e Kuçovës është përzgjedhur si bazë taktike e NATO-s në vitin 2013. Vitet 2013-14 kanë qenë kruciale, ka qenë shumë të rëndësishme në përzgjedhjen e bazës aerore e Kuçovës. Po t'i kthemi mbrapsht në retrospektiv, në ato vite nuk kishte konflikte, nuk ishte një situatë e qetë në të gjithë rajonin, në të gjithë mezeun, po themi. Megjithatë, NATO shikonte si të arsyeshme dhe me shumë logjikë që në krahun juglindor të NATO-s të kishte një bazë të dedikuar taktike për mbulimin e rrezës në krahun juglindor të NATO-s siç e përmendëm. Tani, se po shohim pamjet, këta ishin Eurofighter që ulën sot? Dy avionet e parë që janë ulur janë F-2000 Eurofighter. Të flotës italiane. Personelin në tokë që i priti, ushtarakët që i pritin janë shqiptar? Totalisht janë personeli forcës aerore shqiptare. Çfarë i ka ndryshuar bazës nga që u bë e aftë për NATO-n? Pra, kemi parë disa bunkerë, për të kuptuar, pa dashur, ju e dini se deri ku shkoni me tregimin tuaj, pa dashur të jepni informacion klasifikuar. Patjetër, absolutisht. Që një bazë të quhet operacionale, duhet që infrastruktura në tokë të jetë e përshtatshme për operimin e mjeteve ajrore. Në këtë kuadër, rikonstruktimi i bazës aerore Kuçovë, përshtatja për të kthyer në bazë taktike ajrore të NATO-s, ka nisur me pistën. Pista është bërë sipas standardeve të NATO-s, e dizenjuar për uljen e avioneve F-15, luftarak F-15 dhe aviona transporti C-130. Domethënë, janë bërë kalkulime të sakta, duke filluar me shtresën e asfaltit, me shtresën e betonit, me hapësirën e nevojshme, me gjatësinë, me gjerësinë, me ndriçimin, me sistemet PAPI si quhen për Precision Approach Systems, që të jenë funksionale si pistë. Pastaj janë elementet mbështetës logjistik. Janë ndërtuar dy depozita të mëdhaja, po themi karburanti. Janë me të vërtet edhe sistemi i përdorur në këto depozita është tepër modern. Tepër të sigurta, tepër modern. Shumë e rëndësishme për një bazë taktike ajrore të NATO-s është edhe vendi ku do të ruhet armatimi. Ajo që ju shikoni si bunker, me llogaritje të sakta edhe në rast shpërthimi të municionit të avionëve që gjenden të dislokuar në bazën aerore Kuçov, asnjë nga mjetet ajrore, asnjë nga personeli, asnjë gjë nga infrastruktura nuk dëmtohet.
Do më thonë, jo çdo gjë është e rastësishme, ta bëjmë kështu apo ashtu, janë logaritje të detajuara të sakta. Përfundimi të gjithë këtyre elementeve e ka bërë bazën aerore të Kuçovës të përshtatshme për të qenë bazë aerore taktike e NATO-s dhe që sot me shumë sukses për urim fantastik ulen avionët reaktiv dhe të transportit. Se erdhe dhe ministri i mbrojtjes i Italisë me avion transporti ushtarak. Tani, ju e theksoni her pasere bazë taktike, çdo thot bazë taktike e NATO-s? Baza taktike e NATO-s është një bazë e dizenjuar për të përdorur në konceptin taktik. Është niveli strategjik, operacional edhe taktik. Në nivelin strategjik është komanda supreme e NATO-s, në nivelin operacional janë komandat kryesore, në nivelin taktik është baza aerore, është vendi ku dislokohen luftanijet, në ndecet, etj. Për krahun e tjerë, ku janë depot e logjistikës në kuadrin logjistik, apo sistemet e komandim kontrolit në aspektin aviacionit, është një bazë aerore e cila përdoret si pikë referimi për operimin e sigurt të mjeteve në një rrezik të përcaktuar taktike dhe operacionale. Pra në rast se ndodh diçka dhe mjeti fluturues është diku brenda kësaj rrezeje, ai mund të përdor bazën në çdo moment. Jo vetëm aty, edhe mund të ngrihet, mund të dislokohet aty, 6 avion reaktiv dislokohen, nëse shikohet një kërcënim, dislokohen më një herë. 6 avion reaktiv, 2 avion transporti, aty gjejnë të gatshme infrastrukturën mbështetëse për një operim të sigurt dhe në rrezën që mund të operojnë këta avion është një operim totalisht i sigurt. Tani e dyta, në çdo orë të ditës dhe natës? Në çdo. Pra nuk ka probleme errësire. Në çdo sekond të ditës dhe natës. Nga ana tjetër, sa ka mundësi të zgjerohet kapaciteti edhe më tej, mbetemi tek 6 e s'ka më tutje, çfarë duhet ndodhë që të mbaj më shumë, do shta? Numri 6 nuk është numër magjik, me 6 fillon ndërtimi i një skuadrilje aviacioni, dhe me dy avion transportit të cilët bëjnë të mundur mbështetjen e këtyre avionve. Në bazën e rojë të Kuçovës, si dislokim mund të dislokohet një numër i shumë më i madh avionësh. Por nuk është ky koncepti, sepse ajo nuk do përdoret për sulm masiv, siç ka qenë në koncepti i kohës më parshme që duhet ishin 40, 50, 60 avion të zënë që parkoheshin aty, duhet ishin aty absolutisht. Kjo është një bazë që ofron kapacitete për një reagim thuajse të menjëhershëm. Kjo është arsyeja që aq është parë nevojshme të jenë 6 avion reaktiv dhe 2 avion transporti për përpunim të njëhershëm. Domethënë në të njëjtën kohë ju ofrohet shërbim të 8 mjetëve aerore që sa po përmendëm. Personeli shqiptar i gjithë? Totalisht personeli shqiptar. Baza aerore Kuçov është në inventarin e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Është një bazë aerore që operohet nga personeli forcës aerore, i emëruar në forcën aerore me një komandant me të vërtetë edhe vizionar të forcës aerore. Me zgjerimin e kapaciteteve dhe me vënjen në funksionim të sistemeve të ndërlikuara që për të futur pasaj të mirëmbajtja të koncepti i operimit të mëtejshëm etj., do të nevojitet edhe thithje e personelit të kualifikuar teknik, por me background absolutisht inxhinieria IT, inxhinieria elektronike. Jo ushtarak në pilotim apo në tilla gjë, po do të jetë teknik për mirëmbajtjen e sistemeve. Tani këta 6 avionët do kenë mundësin të ulen apo do jenë të stacionuar këtu? Në momentin që një avion mund të ulet, mund të stacionosh aty për sa kohë që të duash ti. Pastaj pjesa tjetër që quhet suporti, duhet kuptohet që është i llogaritur, por baza aerore Kuçovës ka kapacitete të mjaftueshme për suport. Për suport një avion do ka nevojë për karburant dhe për armatimin. Depoja e karburantit mund s'po them shifër të sakt, por është me miliona litra, kështu që është më se mjaftueshme. Ishin këto kapacitete të parashikuara, se kujtoj që migët që kanë qenë aty kanë qenë në numër më të madh se sa. Si është raporti i 40 migëve me këto me kapacitetin përpunues të këtyre 6 avionëve? Janë koncepte të ndryshme. Okej. Koncepti më pashëm kur kanë qenë 40, 50, 60 mikë është që edhe sistemi karburantit ishte me vetë rjedhje, dhe më thonë njën nga kodrina që është aty mbrapa, ishte përshtatur për depozit karburantit dhe karburantit vetëm brithte në mënyrë të pa koncept tjetër, ishte për përdorim tjetër i shërbente diçka e tjetër. Nuk jemi në atë fazë. Okay. Tani operimi është më fleksibël.
tani mund të furnizojmë të gjitha mjetet ajrore me një autobot të certifikuar të sigur për furnizimin e mjetet ajrore. Tani, ne pam sot jo vetëm Eurofighterat, po pam edhe dronët bajraktar. Po. Edhe ata janë stacionuar aty? Edhe ata janë të stacionuar aty. Ata duan pistë të... Ata duan pistë, janë njësoj si avionit, duan pistë për ullje dhe për ngritje. Po komandën e pilotimit të tyre e kanë në Kuçov? Komanda e tyre është në Kuçov, në një nga ndërtesat e bazës aerore Kuçov. Ka të gjitha sistemet, është një shkencë më vete. Me personel shqiptarë? Totalisht personel shqiptarë. Të stërvitur ku? Te kompania prodhuese e dronëve. Në Turqi, për? Absolutisht. Çdo kompani që ofron një mjet ajror, ofron edhe trajnimin e personelit. Merret gjithmonë në paketë, edhe paketë mirëmbajtjes, edhe paketë trajnimit, sepse nuk e kemi atë know-how, atë dijen që ne vetë trajnojmë vetë personelin. Plus janë sekretet e edhe, punës tyre. Absolutisht që ka edhe gjërat specifike që janë vetëm nga kompania. Për çfarë i përdorim ne dronët bajraktar? Koncepti i përdorimit operacional të dronëve bajraktar do të përfshi një spektrum shumë të gjerë. Dronët bajraktar nuk janë vetëm avion pa pilot në ajër, me armatim. Duhet ta theksojmë, janë me armatim, zëvendësojnë një avion të mirëfill. Me sistemet e komandimit, kontrollit, me sistemet e vëzhgimit ajror, me një kamera fantastike të montuar në dronin TB2, pamja ajrore në çdo moment mund të transmetohet live në një qendër operacionale. Kjo e bën zinxhirin e komandim-kontrollit që të jetë më i saktë në vendim marrje. Përdoret edhe në raste në ndihmë të popullatës, nëse do ketë një tërmet, një përmbytje, një zjarr, një trafikim etj. Etj. Kamera nga qielli, syri në qiell, do të bëjë të mundur identifikimin në kohë reale të gjithë problematikave që është në tokë. Tani, çfarë armatimi, mund të themi? Me çfarë... Armatimi është raket, tokë, ajer, edhe ajer. Është i mjaftueshëm për nevojat operacionale si pas një vlerësimi të detajuar që kanë bërë forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë. Vim pak tek ajo që është ndoshta edhe me këto krenojmë, apo jo, me Black Hawk-ut. Absolutisht po. Absolutisht po. Pas një periudhe, po themi që kemi patur lëvizje nga disa prodhues, tani orientimi i sakt drejt helikopterit më të provuar në fush betejë siç është Black Hawk-u, do të jap një tjetër shtys kapaciteteve operacionale të forcës aerore. Duken edhe nga pamja, këta janë helikopter të provuar në fush betejë. Sa është kapaciteti i mbajtjes tyre, sa trupa transportojnë? Varet nga largësia që do ta përdorësh mjetin, domethënë sa është raporti karburant pesh, largësia sa më lart të shkosh aq më pak, por merr një skuadër të mirëfillt nga 8 deri në 12 ushtarak me pajisje me të gjitha, është i kompletuar për të qenë të i provuar që është i saktë për atë punë. Do i përdorim për mbrojtje civile apo do hyjnë në punë? Nuk e di, ku mund të hyjnë në punë? Transportuesit Black Hawk. Forca aerore shqiptare me mjetet e saj aerore, helikopter që ka në inventarin e saj, ofron të gjitha shërbimet e nevojshme për Republikën e Shqipërisë, jo vetëm për forcat armatosura. Neve ofrojmë në mënyrë të vazhdueshme kërkim shpëtimin, që është një nga pikat specifike mbi të cilët ngrihet aviacioni civil. Pa kërkim shpëtim, nuk ka linja ajrore. Dhe pikat e forta tuaja, dhe se kemi parë gjatë gjithë verës që keni shpëtuar jo vetëm verë. Zjarret janë në interes të mbrojtja zjarret është, mbrojtja nga zjarri është me të vërtet shumë e rëndësishme. Për mbytjet, kërkim shpëtimin në det, ofrojmë me devakun, transportimin të sëmurve, të plagosurve, sa herë është nevojitur helikopteri në Alpet e Shqipërisë, sidomos për turistët që nuk e njohin zonën, dhe helikopteri ka një spektrum shumë të gjerë përdorimi. Vetëm forca ajrore shqiptare ka në inventarin e saj helikopter, mjet ajrore helikopter në Republikën e Shqipërisë, dhe
sakrifica atyre djemve është e papërshkueshme me fjalë, me të vërtetë duke rrezikuar nga njëherë dhe jetën për t'u ardhur në ndihmë të tjerëve. Tani rikonstruksioni apo rivënia në shfrytëzim e bazës Kuçovës tregoi se ka patur objekte të asaj periudhe, para 90-s, të cilët realisht edhe sot mund të përdoren. Shumë e vërtetë. Duhet hedhim syt nga këto objekte në këndvështrimin tuaj, ka të tjera, për shembull, baza e Gjadrit apo Policani, Mjeksi, Çekini në Gramsh, ka objekte të tilla që situata geopolitike në botë e bën që të rikthehemi vëmendjen. Absolutisht po, është shumë e vërtet, por në këndvështrimin tim më shumë se sa godina, godinë mund ta ndërtosh për 2-3 muaj. Më shumë e rëndësishme është mendësia që sjell diçka të re. Kuçova, baza aerore e Kuçovës, ka përreth saj mbështetjen e nevojshme. Njerëzit buzqeshin kur dëgjojnë zhurmën e avionit reaktiv. Njerëzit janë të rritur me atë me atë ndjenjë. Ka edhe si thosh edhe infrastruktura përreth të ndihmon të bësh gjërat. Godinë mund ta bësh kudo, mund ta bësh edhe në majë të malit, por nuk të vlen. Duan shumë kur të formohet puzzle-i, duan shumë pjesë të vogla që ti bashkosh edhe të dalë një pamje e bukur. Jo më kotë bëra pyetje sepse kemi edhe kepin e palit apo shumë e vërtet. Shumë shumë e vërtet. Pjesa më e madhe e bazave ajrore, detare, toksore etj. Kanë dalë nga koncepti i përdorimit operacional. Nuk kemi më në atë stadin e luftës frontale. Nëse do ketë ndonjë, sidomos në vende si Shqipëria dhe Ballkani, nëse do ketë një angazhim të forcave aleate, do të jetë patjetër nga ajri. Këtë e provuam para disa viteve në shtetin tonë fqinj. Ish shtetin tonë fqinj. Kolonel, unë të falenderoj, po do të ftoj të qëndrojmë dhe pak së bashku, sepse kjo bazë nuk është rëndësishme vetëm për ne. Kjo bazë, me sa duket, ka ngjallur edhe mjaft entuziazëm në Kosovë. Aty ku ndodhet Arta Tahiri Beqa, politologja mike e emisionit tonë. Arta, përshëndetje. Përshëndetje për ju në studio. Citoj zonjën Osmani që ka thënë sot se është një lajm i mirë për të gjithë rajonin se rrit sigurinë dorëzimi i kësaj baze në duart e NATO-s, le të themi. Sigurisht, është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm, si për Shqipërinë, në fakt si vend anëtar i NATO-s, por duke ditur dhe relacionet dhe marrëdhëniet, por gjithashtu edhe afërsinë që ka Shqipëria dhe Kosova, hapja kësaj baze tregon edhe në fakt një lloj sigurie edhe për Kosovën, duke e ditur se po dëgjoja me detaj që kohëve të fundit gjeopolitika dhe gjeostrategjia që është duke ndodhur në vendet e Ballkanit, mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme të kemi disa mekanizma mbrojtës në këtë rast, sa i përket të thotë sigurisë në këtë rast të Kosovës. Serbia në vazhdimsi vazhdon që të sjellë situata destabiliteti në Kosovë dhe me kërcënimet e saj shpesh verbale, por edhe praktike, ta jepat ndjesinë që duhet të jesh jashtëzakonisht do thotë i gatshëm për të siguruar sigurinë në vend edhe në rajon. Hapja kësaj pike në Shqipëri, besoj që siç ka thënë zonja Osmani, po siç tha edhe ministri maqedonsi edhe të gjithë që ka ishin profasus të shtetit të Kosovës në këtë event kaq të rëndësishëm, tregon në fakt se Kosova po ndihet tash shumë më mirë, shumë më sigurt. Sigurisht, në qoftë se do ishte antare NATO-s, do ishte një plus i jashtëzakonshëm, gjë që po pritet dhe po punohet në drejtim, por duke ditur qëndrimin e Shqipërisë ndaj Kosovës, prapse prap është një hap i rëndësishëm, si për Shqipërinë, gjithashtu edhe për Kosovën. Megjithatë duket se ju i kushtoni disi është dhe situata e tillë, po javelinët e porositur dhe të miratuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu edhe dronët që keni nisur t'i prodhoni, e ka kthyer disi më shumë vëmendjen qeveria shtetare e Kosovës nga buxhetet e mbrojtjes, pra duke i rritur dhe duke shtuar kapacitetet. Në fakt, një shtet i fuqishëm është thelbësore të kuptohet që një shtet i fuqishëm mund të konsiderohet një shtet i cili ka një ushtri, një ekonomi, një shëndetësi, një arsim, baza dhe themeli i shtetit. Kosova fatkeqësisht për shkak të marrëveshjeve të mëhershme që është kërkuar që mos ketë një ushtri jashtëzakonisht të fortë dhe të mos përdorë në fakt edhe mjetet të cilat janë akoma disa të ndaluara për të vepruar brenda ushtrisë së Kosovës, besoj që tashmë biles dy vitet e fundit buxheti i cili është ndarë në lidhje me çështjet ose ministrinë e mbrendshme, besoj që po tregon seriozitetin që ka shteti i Kosovës për të fuqizuar dhe forcuar
këtë kategori e cila sjell siguri në vend. Në shekullin e seni do ishte jashtëzakonisht e tmeshme të bisedohet akoma për siguri ose kërcënime ndaj luftrave, sepse bota në pafundësi dhe vendet demokratike promovojnë që të kenë sa më shumë paqe, por po shihet që apetitet e njerëzve egoist, të liderve egoist, nuk ngopen dhe gjithmonë po sjellin situata jo favorizuese apo të denormalizimit të situatës, do ta quaj në këtë rast, siç është edhe incidentet e ndodhura në Banjsk, por dhe intervenimet ilegale që Serbia zakonisht bën, do thotë, në Kosovë. Është pak edhe mos mbajtja e përgjegjësisë, duket që shteti serb e ka të qartë se kush i bën, po duke qenë se asë merr përsipër se kanë dalë apo kanë hyrë nga kufiri i tij, do të thotë që e mbyll mirë një sy dhe i toleron të tilla gjëra. Këtë po toleron fatkeqësisht kohëve të fundit Bashkimi Evropian. Kjo ndodhe për shkak se në fakt në strategjinë e tyre është që jo që duan ta ledhatojnë Serbin, ta shohim një këndvështrim tjetër, por duke ditur qasjen e Rusisë me Serbin dhe destabilitet që mund të sjellë Serbia në Ballkan, konkretisht në Kosovë, atëherë Evropa në situata të caktuar si këto që hap një sy e mbyll një sy tjetër, tregon që të jetë sa më mike në thonjza me Serbin, shpesh duke levatuar më shumë se sa duhet, vetëm për të arritur qëllimin e saj të shkëpuar Serbinë, do thotë, nga politika ruse. Por në praktikë ne e shohim që në mënyrë të deklaruar kryerët e institucioneve të Serbisë kanë thënë që janë gjithmonë pro politikave ruse, pavarësisht ata mundohen të ndjekin edhe rrugët evropiane. Ndërkohë që kemi Kosovën, e cila në vazhdimësi që nga shpallja pavarësisë këndej ka qenë, do thotë, në koordinim të vazhdueshëm me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shpesh herë ndonjëherë duke cenuar edhe atë që është e ligjshme brenda Kosovës. Sa herë Kosova po merr vendime të cilat janë të ligjshme në aspektin institucional, po gjykohet padrejtisht nga Bashkimi Evropian kohëve të fundit, por kjo po mendoj po përdoret vetëm si monedhë për të arritur qëllimin që Serbia mos jetë pro politikave ruse. Shpesh duket sikur nuk i kushtoni shumë vëmendje reagimit të Bashkimit Evropian, po më tepër Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe këtu ka fërkime të forta. Po. Kohëve të fundit kemi pa që përfaqësuesit e ambasadës amerikane në Kosovë, por dhe sekretarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë pasur reagime sa i përket çastit që zotri Kurti ka pasur në vendimet e tij të fundit, sidomos çështja e dinarit. Kjo po vjen si pasojë sepse si Bashkimi Evropian, po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shohin atë pikën e ndjeshme që është duke ndodhur. Ata nuk duan, do thotë, të ndodhë diçka e cila në fakt nuk do ishte mirë as për Kosovën, po as për vendet e Bashkimit Evropian. Nuk besoj edhe në fakt më duket e pamundur të jetë një luftë e cila ka ndodhur para 20 vite, po sidoqoftë çdo incident i ndodhur brenda Kosovës së Serbisë po kthen goxha shumë në hapa mbrapa Kosovën në Serbinë sa i përket normalizimit të marrëdhënieve, siç po quhet në gjuhën politike të Bashkimit Evropian. Kosova edhe Serbia momentalisht nuk kanë një situatë të qetë ose një situatë stabiliteti, përkundrazi do thotë po shihet si një situatë e cila nuk ka marrëdhënie shinjësore të mirë dhe nuk po mundet të punohet në atë drejtim. Se cilët janë fajtorët, sigurisht që ne kemi kokëforcinë e Serbisë, e cila vazhdo me apetitin e saj ndaj Kosovës dhe veprimet e saj ndaj Kosovës, por gjithashtu kemi edhe qëndrueshmërinë e zotrit Kurtit kashi këtyre vendimeve, të cilat janë jashtëzakonisht ligjore dhe të drejta, por sipas analizës time mendoj që po gabohet me mënyrën se si po arrihen këto qëllime. Shëbaja ka ndihmuar, vazhdon të ndihmojë dhe jam e bindur që deri në një të ardhme të largët do mundohet ta ndihmojë Kosovën në çdo proces të saj të shtetë formimit, shtetë ndërtimit, po dhe të forcimit të shtetit të Kosovës, dhe Kosova nuk e ka komoditetin të si dhe do tëtë në mënyrë të kanjoze në këtë ras kashi Shteteve të Bashkuarat e Amerikës, por në gjdo vendim i cili është i leqëm për Kosovën kashi Serbis të koordinohet me Shtete Bashkuarat e Amerikës. Arta, unë të falenderoj, gjithmonë këtë njësit ju keshë juve në studio. Falenderoj dhe juve. Ishte Arta Tahiri Beqa, do të mbyllë bisedën me kolonel Luan Sadikun me një pyetje të fundit. Sa e sigurt është baza nga sulme nga jashtë? E ka ajo sistemin mbrojtës baza e Kuçovës? Pra, nuk di, mbrojtës kundraeror, radar? Përveç dronëve që janë stacionuar në bazën aerore e Kuçovë, janë detajuar projektet për vendosjen e sistemeve të mbrojtjes kundraerore.
Gjithashtu, në bazën aerore Kuqov, do ketë instaluar dhe sisteme të mbrojtjes kundër dronëve. Me radar, si funksionon? Se cili sistem ka radarin e vetë, të gjithë të janë të integruar në sistemin kryesor me radarin që funksionon prej disa vitesh në forcën aerore. Ai i Pukës? Jemi në një umbrellë të sigurt. Unë të falenderoj, ishte kolonel Luan Sadiku, zëvendës komandant i forcës sonë aerore, ishte ekspres edhe për ditën e sotme, ju le takim nesër në të njëjtën orë. Bashkëmirë takofshim.